Por e kem pronë. Jo, heq, po pres pi këtyn e këtuit, po shes vjet pa pare. A ki pru pare në Kosovë? Po, më shkallë gjësit, më plemë që këtjin. Sa vite je jashtë? Jëmë 10 vite. Edhe a ka ndryshu diçka Kosova prej 10 viteve? Ka ndryshu, po... Po shka ke ndryshu ju jashtë, apje? Për qështje ekonomike. Ka qa, po, ka ki pru pare, po? Pa i familjes, po. Mu ishim i majë, se këta për i qëta presin, për i neve presin, gjyshka. Ska gjo. Gjo të latë. Ma lojë se ditë është të këshimi, këtë shkënë të shpia. Nësë nuk ta për para, e pranën? Po më qështë jo, por e s'ka vlerë. Dashnia e vlasë një loke të është ma e mirë se porja. A keni për para me veti? Po më qështë jo, sa ka thënë zoti. A dëni mi është përndo të ombe? Po mu isha po, dikuj po, dikuj pak e dikuj... Edhe për veti duhet me nëllë, nuk buhen qatë me dhonë, vishë. Që sa vite, 5-9-9 për në luftë. Ani, a ka ndryshu diçka koha, normal situata? Kume në ka ndryshu, këto a në Gjermonia? Jo, në Kosovë, shumë, se jo pak. Edhe a ki për pare me vete? Jo, heq. Sa pres? Po pres për këtyn e këtuit. Po nështë po kemi për vete? Keni balë, elhamdurila, balë. A ki për pare me vete? Pore, kem prune, po tash pensionistas, kem qa shumë pare. Edhe për në interesan, a ka ndryshu diçka Kosova prej herës për kjo? Kosova, valla, jo shumë. A ki nëjë mesaj? Shqetesh, po une për atë 3 mujve jem konë. Po, ani a ka ndryshu diçka? Pak. Shumë mirë. Pak, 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 pak. Si shakon, është ma mirë s'ka. Pa jo, prej 2000-shën, ka ndryshu 100%. Po me shqetas, si po thonë, sa bo, kur gjënë Kosovë, me shqetas pajtonë. Si s'kem pas shpi, kem formu shtetin, kem formu shtrin, kem formu e policin, ta ne kem formu, po që ta se pëthojnë, ku gjo së bo, kajt bot vjedhet. Më stërëjmë se zvjedhet kun, kajt bot vjedhet. Po është ashtu së kur pëthojnë disa, nuk o vërtit. Në ala ki pru pare. A, po, pa, po shë zvjedhë pa pare. A, po, a, ki vjash për të okrejtë. Po, keve, ka bagale. Ta ka nevoj këtu. A yp shifrën dikon për minimi, a ma pak se nimi? A, pës, për kanë zërë heq, ma mirë. A da ki për pare? Si zbën, pak po. A një atë ka një pare me veti gjatë? Për dhanë ka pak heq, që shtë të sakën pas. A, ma shumë se nimi? Ja, ma shumë, se për nimi s'pjo marë heq.